Brohurima dhe duar trokitje shoqëruan momentin kur një qytetar amerikan, i bllokuar për 9 ditë në shpellën e tretë më të thellë të Turqisë, u nxorr shëndoshe mirë nga grupet e shpëtimit. Më shumë se 150 persona u mobilizuan në përpjekjet për të shpëtuar eksploruesin Mark Dickey, në atë që organizatorët e cilësuan si një prej operacioneve më të mëdha dhe më të ndërlikuara të kërkimit nëntokësor. Pamje tregojnë Dickey teksa ngrihet militar dhe shoqërohet drejt një tende mjekësore për kontrole. Është e mrekullueshme të jem mbi tokë sërish. Kam qenë nën tokë më shumë se kur më parë dhe me një problem të papritur shëndetësor. Eksploruesi amerikan po bashkë drejton të një grup për gjatë një kalimi të ri në shpellën Morka, në 1000 metra thellësi, kur u sëmur për shkak të një hemoragjie në stomak. Gjendja e tij u përmirësua pas një transfuzioni gjaku dhe më vonë u lidh në një barrel duke u ngjitur me ngadalë drejt sipërfaqes së tokës. Operacioni delikat përfshiu kalimin përmes tuneleve të ngushta, ndërsa lëndë shpërthyese u përdorën në pikat më të vështira. Dickey tha se kishte menduar se nuk do të mbijetonte. Mendimi vetëm që më kalonte në kokë ishte a do të mbijetoj. Në operacion u përfshin edhe grupe shpëtimi nga vende të tjera, përfshirë Kroacinë dhe Hungarinë.